Nderuar koleg, po dëgjojmë nga kjo foltore shumë njerëz që po tallen me këtë flam, ku ne kemi humbur familjar, kemi humbur të afërm, kemi humbur shok, kemi humbur miq, dhe sot e kësaj dite në senatorium dhe në spitale vuajnë pacientët. Zëja ministre, një faleminderit madhe për gjithë shka që bëni dhe faleminderit gjithë mjekët. Faleminderit që po rezikoni jetën tuaj për ta dalë në mbrojtje jetëve tona. Nuk ka vend ky parlament për të disinformuar opinionin publik. Ne duhet bëjmë gjithë bashkë dhe mos bëjmë politikë me sëmundjen, mos bëjmë politikë me jetën. Askush këtu nuk ka fytyrë që të vitë flasi dhe t'i drejtohet shqiptarve të thotë që kjo sëmundje nuk puna rezikon, jo s'ka Covid, jo ka Covid. Po humbin jetë shqiptarësh. Ju lutem, mblidhni mendjen e kokës, mblidhni mendjen e kokës, sepse shqiptarët sot kanë nevojë për mbështetje. Ministria, spitalet, mjekët kanë nevojë për mbështetjen tonë dhe ju lutem, mos hani kot atë që s'thuhet. Faleminderit.